Edhe politikani gjerman Peter Bauer ka reaguar për presionin qeveritar që po ushtrohet ndaj medjeve. Ishi raportuesi për Kosovën në Këshillin e Evropës, thot se liria e shtypit, medjes dhe liria e shprejes duhet të ruan pa kushte, ashtu si për kraja e NATO-s duke ofruar siguri dhe stabilitet. Dersa juristia e medjeve, Flutur Akusari, e konsideron vendimin e qeverisë Kosovë.